Ambasadori Japonisë në vendin ton, Takada Mitsuyaki, zgjodhi Gjirokastrën për realizimin e një seti fotografik, ku në qendër kanë qenë kostumet popullore. I veshur me kostumin e burrave të veriut, ambasadori Takada përcolli mesazhin e ruajtjes dhe trashëgimisë etnografike shqiptare. This is the first time for me to wear this traditional beautiful costume. Është hera e parë që vesh këtë kostum dhe jam shumë I lumtur tet dhe ndjehem shumë rehatet. Edhe më duket vetit me të vërtetë si një gentleman shqiptar, edhe ndjehem shumë shumë I lumtur në këtë moment që vesh këtë kostum. Ka thot një njohuri të veçantë, edhe është mundu ambasadori për me promovu Gjirokastrën edhe në Japoni. Më anë të kryetarit të bashkisë para dy viteve, cili janë prezentu bashkë, ja kanë bëtë mund të ndërrimin edhe të një pajisje makinerinje për mbledhjen e motorinave në mënyrë që Gjirokastrën ta mbajnë sa më të pastër. Edhe mendoj që është një qytet shumë I dashur dhe kjo bashkëpunim të vazhdojnë më tej. I'm very like the cities and I've been here several times. Për fotografin Roland Tasho, ky set fotografik vjen në kuadër të ciklit të promovimit të veshjeve tradicionale nga të huaj dhe kryesisht ambasador. Në kuadër të ciklit të veshjeve të huajve dhe kryesisht ambasadorëve dhe personaliteteve të tjerë, I erdhi rradha më në fund edhe ambasadorit japonez. Në atë morin e veshjeve, në fakt më nuk ishte një ambasador nga Japonia. Unë si gjithmonë bëj prezantimin e një albumi dhe ata zgjedhin vetë veshjet, zgjedhin vetë vendin ku do të shkojnë dhe në këtë rast ishte dëshira e ambasadorit japonez. Se kishte edhe një kontakt, një lidhje me Gjirokastrën dhe me kryetarin e saj, dhe donin të vinin në Gjirokastër ta kryenin këtë ciklin fotografik me kostume popullore, dhe sidomos zonja e ambasadorit me kostume lungji, për të ardhur në Gjirokastër dhe për të kryer këtë shërbim fotografik. Unë që e njofa si që kam ardhur pasere në Gjirokastër, e shikoj që dje për shembull ishte plot pazari si paradite edhe mbasdite edhe në darkë vonë. Kjo tregon me fjalë që po ecën në një ritëm të mirë Gjirokastra, turist kishte plot edhe kjo I shërben të përgjithshmes. Promovimi kostumografisë shqiptare nga personalitetet të diplomacisë vjen edhe në kuadër të festivalit folklorik kombëtar, I cili do mbahet në fund të muajit qershor në Gjirokastër. Nga ana tjetër, ky lloj promovimi mbetet një hallkë e rëndësishme e zinxhirit turistik për qytetin e Gurt.